Masë të vasë me që shpëni jo a ka, në gëjë që shpëpojnë, ti, ramqet. Shë u jo këtë, i pëtëftë akëllo, se më konë të fështetirit me pi. Asë që tëtë, asë me marë me këtë ushën së në rejë. Ju të rashitë, ju që eshë, shpendo, do të dhëtëve. Sa pa, ju që eshë, ju të rashitë që të kashuash ati esin bukës, se va pa, për të qënëve, do të dhëtëve që shtë. Ham pak ajri ojë mire, ma mirë ma onë, sa pa. Edhe ju të rashitë, ju bi kashuare, ju të rashitë që të se va, në gëjë që shpa pojnë, ti, vëram qëtë, shënia. Qështë e më shkërtë. Masë të vasë me që shpëni jo a ka. Qështë jo, marë qështë jo. Miro jetë që malë. Jështë isa miro. Në regëllë, ojri mirë. Rëtë. A mirë më shko qysh me ko. Nuk e ndrej me shko. As qëtet, as me morë me këtë ushën së ndrej. Shkojnë qëtet, as shkojnë me morë një banjes, a heqës me këtë ushën së ndrej. Qëtë ojëm leje, qëtë ojëm rrit, së ndrej të këtë des njëri. Qëtër kënd, shkoj. Shka me shko. Shka dhe anë e mirë pasër. Shka me ndru, ku me shko. Shio, bre. Aj, më zala. Kënë këtë gjithë që të këtë, nuk mënë ujë gjithë këtë, shë ujë në këtë, i pëtëftë akëllon, se më konë të fështetirit me pijë.